today's program, bullets and bucks. Pra fakti që këtu po krijohet një traditë mos ndëshkoshmërisë të zyrtarëve të lartë, duke mbrojtur me imunitet ose me procedura ligjore, tregon që drejtësia këtu nuk prek më njerëz të cilët janë në pushtet politik. On March 15th, 2008, huge explosions at an ammunition decommissioning factory in the Albanian village of Gërdecit killed 26 people. More than 300 others were wounded and 3,000 houses were damaged or destroyed. Accidents happen, but when a factory allows inexperienced villagers to use their bare hands to disassemble thousands of artillery shells, it's hard to call the explosion that followed an act of God. As Albanian journalist Ilva Tare reports, the resulting scandal has transfixed Albanians since the explosion. Now, more than 2 years after the tragedy, the families of the dead are asking, why has no one been brought to justice? No one in Gërdecit will ever forget March 15th, 2008. An ammunition depot located in the heart of this Albanian village had suddenly blown up, killing 26 people and shattering the lives of hundreds more. Djali doli për të luajtur me biçikletë me shokët. Plaka ishte me fjalë që delte nga fabrika, bështe demontimi i municioneve. Unë në rrugës drejt për nga reparti po vrapoja që ta kërkoj. Më thonë që mira mos shkon më mande se desha të futesha ndaj do jenë duke ardhur goca që s'më lindën. Burrin tim ai shumë i rishit. Kishte një pozicion pune që ishte në fund të repartit, ishte roje. Ai kishte marrë bukën 3 fëmijëve dhe ja kishte çu një punëtore atje në fabrikë e cila dhe ajo u vra. Edhe vetë kur dëgjoj një shoqe thot dita po del ty mande. Nga drejtimi i Gërdecit. Edhe unë që direkt më vajti mendja se kisha burrin atje. Ku të dila në përshkallë ishin dritaret, çdo gjë shpërtheu. Sa arrita dola në obori ambulancës, po vinin njerëzit gjakostën. With nowhere else to go, the terrified villagers took their casualties to a nearby army hospital. Do ka kontrolloja që të gjeja djalin, se gjeta dot. Aty pasaj në vjet çuni vllai gjeni, duart ishin mbushur plot, i kishte të djegura. I thash, po gjen thash, ha si dukesh ti keq xhaxh. Miriam tha, po eri u do shumë tha xhaxhi. Në momentin që hyt brenda te dhoma e erit, sa i thash, "Në eri bir mami, ku je?" O ma tha, "Falta që i ka pa leje", tha. Fjalët e para të erit ka qenë në gjitha djegje. Edhe unë prapë se përgjesa e pash që trupi ty ishte, kisha një shpresë, nuk e di se të Zotin, nuk e di se nga më kisha ardhur ajo fuqi që unë të duroja në atë gjendje. Despite being transferred with others to a specialist burns unit in Italy, Erison Durda died a short time later. 4 ca më merr se bëra telefon. Këto të zgjesh eri 4 natë. Se s'doja ta shqetësoja ti me telefonin, tash bëu e fortë tash mos eri. Haroj. So what exactly happened in Gërdecit that day? Why was a dangerous ammunition facility ever sited in the middle of a residential area? And who was ultimately responsible for the disaster? 2 years on, Gërdecit's traumatized families are still waiting for answers. But as we discovered, any attempt to establish the truth means searching through the very murky depths of Albanian politics. The origins of the Gërdecit disaster lie back in the Cold War and the 45-year rule of communist dictator Enver Hoxha. Fearing invasion, his regime amassed a huge stockpile of arms and over 100,000 tons of ammunition. But when the regime was overthrown in 1991, the munitions remained. In the years that followed, Albania surged towards modernization, applying to join NATO as part of its new desire to put the isolation of the past behind it. But NATO insisted that Albania must first decommission its redundant weaponry, much of it Chinese-made and no longer fit for purpose. Albania's state-owned armaments company, Meko, was the only body legally entitled to do this work. And so Meko received a $10 million grant from NATO to speed the process on its way. But the smell of easy money soon attracted the attention of private enterprise.
with devastating consequences. Se mbrapa që kemi lexuar nga gazeta, Policiani punonte, kushet I kishte ideale, strukturat e ushtrisë. Elbasani po ashtu, edhe shumë bukur specialistët I kishe përgatitur armatim, gjenjer, artilier, ishin të kësaj fushë. Edhe vazhdonin këta, se duhet në një fshat. Në momentin që I hodhën ja dhanë privatit, u bë kjo që u bë. Prandaj këtë radhë u përvoluam neve. That firm was called the Southern Ammunition Company, or SAC. The story behind its initial involvement with the decommissioning plan at Gërdecit starts with three of Albania's most powerful players. Fatmir Mediu, Albania's defense minister, Ylli Pinari, the boss of Meko, the state-owned firm legally responsible for the decommissioning of armaments, and Mihal Deliorgji, an Albanian businessman and a long-time associate of Mediu and Pinari. All three say government opponents saw a way to cash in on a lucrative sale of raw materials such as brass and gunpowder left behind when the munitions were scrapped. And all three, it is claimed, conspired with others in a corrupt scheme to win a contract that ended in one of Albania's worst peacetime disasters. After the explosions at Gërdecit, Prime Minister Sali Berisha arrived to comfort the families of the victims. He promised them an inquiry as well as full compensation. Nuk kam ndonjë fare, po kam ndonjë për çdo gjë që çdo shqiptar të marrë vesh përgjegjësitë e përgjegjësit. Ky është I qeverisë për të nderuar atë viktimat, për nderuar atë viktimat, të cilat e kërkojnë. But what Prime Minister Berisha failed to mention was that his own son, Shkëlzen Berisha, was allegedly involved with the company behind the Gërdecit factory right from the start. These allegations first surfaced in the Albanian parliament 7 months after the disaster. Duhet sqaroj kush është ky Shkëlzen. As Ministrinë Mbrojtjes, as në Kryeministrinë nuk ka njeri me emrin Shkëlzen. Një ministër që drejton një shkresë një personi të veçantë në vëmendje të zotit Shkëlzen ka për detyrë që kuvendi t'i sqarojë kush është ky Shkëlzen. Janë ngjarje të tilla aq flagrante që meritojnë një përgjigje. Sali Berisha pra duhet japi përgjigje sepse djali I tij ka përdorur vulën, ka përdorur firmën, ka përdorur karrikën e kryeministrit për t'u vënë në dispozicion të një biznesi vrastar sikurse ishte biznesi Gërdecit. Kur keni dëgjuar për herë të parë për Gërdecin? Ka qenë një histori e rëndomt, e cila përflitej në fillim të vitit 2007 si një biznes I ri për demontimin e armëve në Gërdecit, për cilin lobonte djali I kryeministrit. Mero Baze is a reporter for an Albanian TV network and a former friend of Shkëlzen Berisha. Djali I kryeministrit kishte shkaktuar një lloj bezdije korridoreve të ministrive, ku takonte ministrat ose varësit e tyre për të lobuar një vendim qeverie I cili të lejonte një kompani private me titull South Ammunition Company që të bënte demontimin e municioneve. Until 2007, Albanian law allowed only state-owned Meko to handle the country's various arms projects. Any change from that required new legislation. In March 2007, just such a bill, known as Bill 138, was sponsored through Albania's Council of Ministers by Defense Minister Fatmir Mediu. But according to opposition MPs and others, the real prime mover was Shkëlzen Berisha, the unelected son of the Prime Minister, who secretly oversaw the drafting of the law and its passage through Albania's bureaucracy. Ky faks e provon këtë. Ky faks, kjo është për Shkëlzenin dhe e ka marrë Shkëlzeni. The fax is the second draft of the bill. The handwriting in the corner belongs to the Minister of Justice and says, for the attention of Shkëlzen Berisha. Ka është një dokument zyrtar që provon që Ministri I Drejtësisë I ka raportuar djalit të kryeministrit në rrugë informale. Gjurma e dytë zyrtare që djali I kryeministrit po rrinë në kokë kësaj pune janë 2 blloqet e sekretareve të Fatmir Mediut, të Ministrit të Mbrojtjes. Po ti shikoni blloqet dhe I keni të shënuara në vendet kur ka hyrë, djali I kryeministrit ka qenë në takime thuajse të përditshme në zyrën e ministrit të Mbrojtjes. Më thoni për çfarë arsye ministri I Mbrojtjes duhet të takojë djalin e kryeministrit dhe jo kryeministrin? Kryeministri Erion Braçe is one of the opposition deputies who has long pursued this issue in the Albanian parliament. Për më tepër kur djali I kryeministrit nuk punon as në administratë shtetërore dhe ka një aktivitet të tij privat si konsulent. On March 14, 2007,
the law which allowed for private decommissioning at Gërdec was passed. But 3 months earlier, when only MECO could legally decommission, Mihail Deliorgi set up a joint venture called Alba Demil for the sole purpose of decommissioning small caliber ammunition. Deliorgi owned 67%. The rest belonged to Patrick Henry of the Southern Ammunition Corporation. Kemi thash një punë të fituar pagar, pra është një kontratë e fituar pagar, janë përjashtuar gjithë tjerët, është nisur ta fitojë kjo kompani dhe ka fituar kjo kompani. Do ka qenë shumë e sigurt që ka pas njeriu në duhur për ta bërë këtë punë, që u ka dhënë siguri që këtë punë rregulloi dhe ka rregulluar. Soon after Bill 138 was passed, Southern Ammunition supplied equipment and supervisors to the new plant at Gërdec. But by December 2007, SAC had completed its contract to decommission some 4,000 tons of small caliber ammunition. Its involvement then ceased. Patrick Henry of Southern Ammunition provided us with this statement. In the fall of 2007, we were asked to demill some large caliber material, and we declined and explained that we have no expertise or equipment for doing this type of operation. One of our employees returned in March of 2008 to load out our machinery and material to ship back to the US. This was the first time that I knew that the large caliber operation had started. The Gërdec factory employed over 300 villagers, many of them women and children. When the legislation allowing a private firm to scrap munitions was first passed, it had only allowed for the decommissioning of small caliber ammunition. But a subsequent government order, signed by Defense Minister Fatmir Mediu, allowed for the plant to dismantle large caliber munitions as well. This order exceeded Minister Mediu's authority. In fact, even the letter requesting the upgrade of the plant to handle large caliber ammunition has been proven to be a forgery. It is supposedly from Patrick Henry, an American. Even a cursory reading of its ungrammatical English shows it is not. At first, the jobs were welcomed in Gërdec, an area with few other opportunities. But it quickly became clear that Alba Demil, the company controlled by Mihail Deliorgi, a man who possessed no qualifications or experience for the job, had far more interest in profits than it did in decent conditions or safety. To make matters worse, the workers were now handling large caliber ammunition, such as artillery shells, for which they were paid only 10 cents for each dismantled shell. I ishnim ato predat e mdhaja dhe gzhojat, ishin gzhojat mdhaja, kishte dhe predat mdhaja, kishte 60 kilshe predat. Nuk e di as vetë si e ngrija, vetë se na shtinte halli, e ngrinin predën 60 kilshe. Pastaj me barutin ishte proces tjetër, gjenin catila, i krijonin vetë catila kështu me krada si thon, e tërhiqnin barutin se kishte barut ishin të gjetë. Ato ishin të lidhur, ishin thella se ishin gjohet nga kaq mdaja, do fundoshe poshtë. None of the Gërdec employees ever received any proper training or safety advice beyond being told not to smoke on the factory floor. None of their clothing, equipment or vehicles met proper safety standards, and too much gunpowder was stored on the site. With children as young as 12 among the workforce, the factory was an accident waiting to happen. Ati 10 ditë e para është punua 7 edhe 4, një farë orari. Pastaj, pa orar, pa pushime, gratë, kalamajt, pa pi kujdesi, filluan dhe normat, aty ishe një kasapane vërtet. The inevitable occurred, possibly as a result of an inexperienced worker loading gunpowder onto a recently welded metal card. A chain reaction followed that ignited the almost 2,000 metric tons of gunpowder stored on the site, in contravention of all safety procedures. Po të mos kishin ato mbështetje politike, po të ishin një kompani që do të kishte fituar në mënyrë korrekte atë punë, ata do të ishin të gjithë të siguruar, do të kishin rregulla të forta hyrje-dalje, rregulla të forta pune, do të ishte një sistem krejt tjetër i cili mund të mos të shkaktonte aksidentin. An official investigation did get underway in the aftermath of the explosion, much as Prime Minister Berisha had promised. But when opposition MPs, such as Eriun Branche, began to ask questions about the alleged involvement of Berisha's son in the affair, Albania's leader denied he had anything to do with it, despite much evidence to the contrary. Kryeministri i vendit tim, zoti Berisha, sa herë që është pyetur lidhur me këtë çështje ka thënë që djali i tij nuk ka lidhje me bosin e këtij biznesi,
që sot është i arrestuar. Duhet t'ju tregoj tabulatet e telefonave për muajt janar, shkurt, mars të vitit 2008, para se sa të ndodhte tragjedia, dhe nga tabulatet e marra dhe nga ana e prokurorisë rezulton që bosi i këtij biznesi, zoti Deli Jorgji, ka komunikuar në të paktën 56 herë në 2 muaj, pothuajse 1 herë në ditë, me të birin e kryeministrit. Zoti Deli Jorgji ka komunikuar me Shkëlzen Berishën vetëm 35 minuta pas shpërthimit. Dhe po të shikosh bisedat e tjera Deli Jorgjit janë me gruan e vet, me kunatën e vet, që ishte drejtori i fabrikës, me Shkëlzen Berishën, dhe me Ilir Metën. Pra, me persona shumë kyç. Një nga njerëzit të cilët ai i është dashur t'i tregojë më herë çfarë ndodhi, është Shkëlzen Berisha. Prime Minister Berisha's reluctance to explain his son's activities may have been prompted by his knowledge of a New York Times investigation, which appeared 12 days after the Gërdecit disaster. The article, based on whistleblower testimony from an Albanian businessman, Kosta Trebicka, described widespread corruption in the export of communist-era ammunition from Albania and other former Eastern Bloc countries. Trebicka had told US federal prosecutors about his involvement in an international multi-million-dollar scam to repackage ammunition into unmarked boxes in order to disguise its Chinese origin from the American military, who were using it to re-equip the Afghan army. Use of Chinese ammunition was prohibited under US law. Trebicka, the article said, claimed that several senior Albanian officials, including Defense Minister Fatmir Mediu and Ylli Pinari from the Mako Arms Company, were involved in the scam, along with the Prime Minister's son, Shkëlzen Berisha, the same people allegedly involved behind the scenes at Gërdecit. Coming so soon after the disaster, the article caused outrage in Albania, where popular suspicion of corruption in high places has long been a feature of political life. And when the whistleblower Kosta Trebicka was found dead after a mysterious car accident in Albania, some months later, the pressure on state investigators to clear up the mess became intense, not least from Gërdecit survivors. Një gjë normale që ndodhin tuke neve. Mbytet aty një vendi tënd, zdel një rifaktor. Të marrin të mësohet shteti shqiptar, se me që duam të shkojmë në BE-ja ka këto, ka BE-ja rregullat që zbatohen ligjet, se kush di detyrat e veta, di prioritetet e veta, me përgjegjësitë e veta, si në përpunërat ku jemi. Albania's state prosecutor indicted 29 people in February 2009, following an 11-month investigation. Mako chief Ylli Pinari was charged with abuse of power, fraud, and homicide. Mihail Deli Jorgji, owner of Alba Demil, was charged with homicide and destruction of property. Factory supervisors and government officials also faced charges ranging from negligence and fraud to homicide. But the inquiry was widely criticized for not questioning the Prime Minister's son, Shkëlzen Berisha. Albania's defense minister, Fatmir Mediu, who had resigned 2 days after the explosions, was charged with abuse of power. After a fiery political row, Mediu was stripped of his parliamentary immunity so that he could face these charges in court. On several separate occasions, he failed to appear, and then, after being re-elected as a deputy in June 2009, he won back his immunity. To the fury of the government's critics, Prime Minister Berisha then appointed Mediu as Albania's Minister for the Environment. Është nga historitë më të pista të drejtësisë shqiptare. Mbaroi mandati atij parlamenti, u bën zgjedhjet, zoti Mediu konfirmua deputet i koalicionit Berishës, dhe në muajin shtator çështja vazhdoi të shkonte në gjykatë. Domethënë, ajo çështje që ngeli shkon në gjykatë. Në momentin që çështja shkoi në gjykatë, zoti Mediu nxorri mandatin e ri deputetit, ta më fali, unë jam deputet, kam imunitet, ky imunitet nuk më shtequr imunitetin pashëm. Kjo është një çështje diskutueshme nga ana ligjore, por e turpshme është që po atë ditë zoti Berisha kishte mbajtur një fjalim propagandistik, do ta quajmë tani se s'kem çfarë themi, ku thoshte që ne çdo kërkesë nga organe i prokurorisë apo organe gjyqësore për heqje imuniteti do të jetë automatikisht e pranueshme. Pikërisht në ditën që u bë emërimi nga presidenti Mediut ministër, na jep edhe ne përgjigje që gjykimi s'mund vazhdojë më, pezullohet për shkak të imunitetit. Prime Minister Sali Berisha declined to speak to us about the issues raised in this film. His office said it was inappropriate while the case was still before the courts. We were unable to contact his son, Shkëlzen. Former Defense Minister Fatmir Mediu declined to answer our questions too,
but suggested that we talk to his lawyer. What would you respond to the allegations that you have tried to delay the process? Did you do that in purpose? We were not present only once in a court hearing, which was not a real delay. It had nothing to do with delays. But then the next session was at the same day when Mediu got re-elected minister of the government again. Was that done in purpose? No, not at all. The goal of the lawyers in the process and of Mediu himself was not to avoid a trial. Exactly the contrary was our aim, in order to prove that everything written in that so-called charge was nothing. What was the relationship between your client and the Prime Minister's son, Shkëlzen Berisha? This is a question that you should raise to my client. It's not a matter of professional lawyer on protecting someone in a case. Personal relationship has nothing to do with the case. But was it really personal? Because there are allegations that Mr. Shkëlzen Berisha had an office at the Ministry of Defense when Mr. Mediu was in charge. No, I have never heard about this allegation. And the name that you mentioned has been never asked or questioned from the prosecution office. Altin Dumani is the state prosecutor, now assigned to the Gërdecit case. Ka një emër tjetër që ka dalë gjatë hetimeve dhe që nuk është marrë në pyetje. Djali i kryeministit zoti Shkëlzen Berisha. Se nuk është marrë në pyetje. Kolegët e mi prokuror, gjatë hetimit paraprak të bërë në funksion të këtij procedimi penal, kanë konkluduar se nuk ka qenë e nevojshme thirrja dhe pyetja e tij si dëshmitar. A ka ende në fakt prokuroria presion politik për këtë çështje? Ne si prokuror të seancës gjyqësore, paktën nuk kam ndjerë ndonjëherë presion politik. Kjo është dhe përshtypja kolegëve të mi prokuror të cilët ne si grup përfaqësojmë akuzën. Zoti Dumani, i keni të gjithë të pandeurit dhe të akuzuarit në sallë? Vetëm i pandeu që nuk është në atë sallë është ish ministri i mbrojtjes Familjarët Mediu, për të cilin ka qenë një proces gjyqësor në gjykatën e lartë, proces gjyqësor i cili me vendimin e shtatorit 2009 pushoi gjykimin për këtë pandeur, pushim i cili erdhi për shkaqe procedurale që ka të bëjnë me riveshjen e tij me imunitet. 2 years after Gërdecit was torn apart by explosions, a memorial service is a clear reminder that Albanians are still waiting for those responsible for the disaster to be brought to account. The country's endemic corruption and the vested interest of the rich and powerful make it likely they will be waiting for a good while yet. One thing is clear from this complicated saga. When politics and money are so closely entwined, justice will always suffer. Pra fakti që këtu po krijohet një traditë mos ndëshkoshmërisë të zyrtarëve të lartë, duke mbrojtur me imunitet ose me procedura ligjore, tregon që drejtësia këtu nuk prek më njerëz të cilët janë në pushtet politik, janë afër zotit Berisha. Dorë për ata që jetojnë akoma, edhe që janë shtetë. Nuk o di se i zëgjumi, dhe më thënë kur kanë fëmijë mbi kokë, kur kanë nëna, kur kanë motra që i kanë vrarë, nuk e di se i zëgjumi, nuk e di qarë aja njerës atë nuk. Edhe pse ka 2 vjetë, mbushën 2 vjetë, akoma s'del një fajtor për ata çfarë.